Vendi dhe zyrtarish nga marta do quet Republika Maqetoni së verjot. Amandamentet kushtetuese kanë hyrë në fuqi dhe me këtë fillojnë edhe me njerë obligimet e qeveris. Pas ratifikim të parlamentit grek, qeveria me letër duhet të njoftoj të gjitha organizatët dhe forumën dorgomtare si dhe vendet o gobës se Republika Maqetoni së Nga i moment është Republika Maqtoni së verjot njërë pas asaj dhe të vjoj edhe informimi zyrtar, këmbimi i ndërsjel të notave për ratifikimin e marveshës nga në e palës greke dhe e, e, bashkarisht me Republikën e Greqis, Republika e Macedonis do të më e në organizatën e kombëve të bashkuara se emri ri Republikës e Macedonis është Republika e Macedonis së dhe se kontesti disa veqar i emrit në mes dy vendeve është të kaluar. Pas asaj, në gazetë zyrtare duhet të publikohen edhe ndryshimet kushtetuese me qëras pas këtu tek ne, hynë në fuqi edhe emri ri i vendit, pra Republika e Macedonisë së Veriut. Do ndëron tabelet e pikave kufitare dhe të kufive të shtetit tonë në përfajci diplomatike, konsulatët si dhe tabelet në hyrje të institucionove. Pas publikimit në gazetën zyrtare të amandamenteve kushtetuese se hynë në fuqi dhe pas zyrtarizimit pra të emrit të rritë të vendit, Kjeveria Republikës Macedonis institucionet për do të fillojnë edhe me zbatimin e gjitha detyrimeve të cilët burojnë nga, nga kjo marveshe. Ashtu edhe si që opinioni është informuar se në sancën e fundit, Kjeveria Republikës Macedonis ka formuar dhe një grupune që është i përbërë prej përfaqësuzve të institucionove të ndryshme, pra ashtu edhe si kemi paralemru kërkuar me ndryshimin e emrit në vendkalimet kufitare në ambasadat dhe përfatsit për diplomatike të cilët i kemi në përvende ndryshme. Mërveshja prespës nuk parashe a fate konkrete për ndërmarje e aktiviteteve brenda vendit, por thuet se pas hyrjes në fuqitë mërveshjes, me njerë dhe në përputhje me praktikat administrative, do ndërmerën të gjitha masët e nevojshme që organet kompetente të vendit të filojnë të shfrydzojnë emrin dhe termët e reja me amandamentet kushtetuese që hynë në fuqi, krasë ndryshimit e emrit, ndryshon dhe disa elementet tjera në preambullon e kushtetutës në vendin e vendimëve të KCKM-ës për mendet shpalja e KCKM-ës për fshirë dhe marveshja kornisorit, dryshot pjesa në lidhje me kujtesin e Republikës Majqtoni së verjot për diasporën, dërsa shtetësia parashit të jetë majqtonase qytetar të Republikës Majqtoni së verjot në të gjitha dokumentet.